Operacioni Xhibraka, ku zbulua laboratori kokainës në janar të këtij viti dhe ku vu në pranga 11 persona, mes të cilëve dhe nipi ish diktatorit Enver Hoxha, është bërë objekt akuzash dhe replikash mes Partisë Demokratike dhe Policisë së Shtetit. Deputeti demokrat Alban Zeneli akuzoi këtë të diel policin se një nga kolumbianët arrestuar ditën e operacionit është lënë i lirë të kalojë në pikën kufitare të kapshticës, pavarësisht se qeni antidrog kishte dhënë sinjalin për lëndë narkotike. Sipas Elis Blu, kjo është bërë me urdhër nga instancat shtetërore, duke ngritur kështu pikpyetje mbi operacionin. Të dhënat e sistemit TIMS tregojnë se shefi kolumbian i drogës, Gilberto Sanabria Hernandez, me pasaport me numër AN870127, ka kaluar në orën 18:26 minuta në pikën e kalimit kufitar të kapshticës. Kjo tregon se policia jo vetëm kishte dini për aktivitetin e grupimit kriminal, jo vetëm e dinte për instalimin e fabrikës së kokainës, por u kishte krijuar edhe lehtësi e mbrojtje personave të përfshirë. Kjo shpjegon edhe faktin se aksioni i ndalimit dhe i arrestimit kërseu kapot e vërtet. Partia Demokratike i kërkon prokurorisë të nisë me njerë hetimin për lirimin e kolumbianit pas ndalimit nga policia në kufi. Por ka reaguar policia shtetit duke i quajtur shpifje dhe të pavërteta akuzat që si pasaj kanë për qëllim vetëm të përbaltin policin në një kohë kur edhe partnerët ndërkombëtar po vlerësojnë operacionin në fjalë. Në komunikatën e saj, policia thekson se operacioni 15 janarit u krye në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar dhe se hetimet për këtë ngjarje vijojnë.